nesër do jetë një natë e veçantë e paharrueshme, kështu që thjesht shijojeni, këndoni bashkë me ne, na duart rrokitni muzikën sepse do jemi të gjithë stadiumi, gjithë Shqipëria një. Stadiumi i Albania është një nga skenat më të mëdha që kanë interpretuar ndonjëherë. Kasti Notre Dame de Paris vjen në Shqipëri për herë të parë për vetëm një natë. Kompozitori Ricardo Cocciante, popullor për shqiptarët edhe për këngët e tij si Margherita, tregon gjatë konferencës për mediet se çfarë bindi përpos këngulljes së Elhaida Danit të pranonte ftesën pavarësisht kohës së limituar për të përgatitur. Ky është një vend që e meriton këtë. Është vend që ka jetuar me një të shkuar të vështirë. Më parë me pushtim italian, gjithashtu, pastaj me një diktator, e tani po çlirohet, po hapet, është vend që më në fund mbase fillon të jetoj. Kështu që i tham vetes, gjithë me Nikolan dhe me gjithë tjerët, mbase është moment që Notre Dame të vim në Shqipëri, sepse është moment çlirimi që mbase në farë mënyrë ne ta theksojmë disi në vendin tuaj. Dani rrëfen se vënja e këtij muzikali që mban rekord Guinness për shikueshmërinë në vendin e saj këtë të diel i dhuron emocione të veçanta. Artistikisht të luaj rolin dhe të fitoj audicionet e tjerë e tjerë për të luajtur rolin e Esmeraldës, kanë qenë një arritje madhe për mua si Elhaida artiste. Ndërsa nga ana humane, nëse duhet të thënë vërtetën, e kam jetuar edhe vetë, kur vetëm 19 vjeç shkova në Itali dhe përjetova të jetoj në një vend të huaj, në një vend në të cilin nuk dija as vetë flisja gjuhën, në një vend ku doja të ambientohesha dhe të ndihesha njësoj si të tjerët, por komentet online, shumë arsye të tjera nuk më lejonin asnjëherë të ndihesha e vendit, ndihesha e huaj dhe e kam vuajtur shën atë moshë dhe kam qenë vetëm, kam qenë pa familjen time, kështu që prapë si Esmeralda edhe unë mundohesha të krijoja identitetin tim, kështu që sa herë që ringjall këtë rol në skenë, mundohem të kem gjitha emocionet e vetë të mia që kam jetuar, por edhe ato që kam përjetuar nga të afërm dhe nga vendas të mi. Prej vitesh ajo është pjesë e kastit e ka performuar në skena prestigjoze si protagoniste e Notre Dame. Cocciante zbulon se çfarë bindi tek Elhaida për ta bërë pjesë të kësaj familje muzikore, prej kohës kur ishte mentori i saj në The Voice. Si mund ta përshkruaj Elhaidën? Ajo ka një zë fantastik. Ka një amplitud fantastike zëri dhe ka gjithashtu ndjenjë. Gjithmonë i pyes këngëtarët jo vetëm të shfaqen, po të këndojnë edhe brenda për brenda vetes së tyre. Dhe të këndojnë përnda vetës do thot që ata duhet të kuptojnë vetë shpirtin e tyre, të shprehin vetën e tyre. Dhe kjo është rasti me Elhaida, në këtë rast po është rasti gjithashtu me të gjithë këngëtarët.